Grad, poezi nga Skënder Rusi. Ndonjëherë duhen gënyer grat. Ato me një re që shohin, krijojnë shira. Po gjetën dy re, e krijojnë një dimër, krijojnë erën, dhe të tjera çudira. Grat ndonjëherë duhen gënyer. Natyrisht, në ato gjëra që çdo grua të fal. Për shembull, kur kthehesh pak zvon dhe pak i dehur, dhe këmbgul që ke pirë vetëm çaj. Ose për shembull, kur bie zilja e telefonit dhe një së i njohur të kujton ty vjeshtën. Ti kërkon ti shmangesh shikimit të gruas dhe falenderon atë që shpiku gënjeshtrën. Ndonjëherë duhen gënyer gratë. Jo çdo gjë tonën, ata duhet ta dinë. Që mos krijojnë dot shira që menat me re puplore që zdihet nga vinë. Duhen gënyer gratë ndonjëherë. Kjo s'do të thotë që ato nuk i duam. Përkundrazi, duhet të shtojmë sasinë e puthjeve dhe dëshirën e marrë për t'i dashuruar. Ndonjëherë, gratë nuk duhen gënyer.